Ne si pika të njësisë shitjeve me shumicë dhe pakicë sektori ushqimor, kemi vendosur që të dielën ta bëjmë pushim. Kjo për faktin që duam të rregullojmë lejet e stafit, që dhe ata të jenë të dielën bashkë me familjet e tyre. Por njëkohësisht të vemi aty ku është dhe gjithë pjesa tjetër e Evropës, që çdo diel është pushim. Për shumë arsye. Besoj që edhe klientët na mirë kuptojnë të kjo pjesë. Dhe ne kemi vendosur një skem të tillë që në 18 dhjetor, 18 shtator, në fal, deri në 3 dhjetor, çdo diel të bëhet pushim. Pasaj, pjesë e dhjetori, 3 dhjetor dhe gjithë dhjetori, ta bëjmë çdo të diel punë. Për arsye të festave e tjera, tjera. Pasaj duke rifiluar prap nga janari, do filloj pjesa e pushimeve dhe në vazhdim çdo diel pushim. Përjashton në një ditë festash, që dhe ne në vazhdim si pasaj do riflasim prap si do operojmë. Ideja e këtij takimi ishte për të bërë ditën e diel ditë pushimi. Është një vendim, është një iniciativë e marrë nga vetë këto subjekte, ashtu siç e pa dhe vetë gjatë takimit. Duam të bëjmë të ditur, të njoftojmë gjithë klientët e këtyre subjekteve dhe mbi të gjitha të ndërgjegjësojmë klientët dhe komunitetin e këtyre subjekteve që dita e diel do të bëhet ditë pushimi. Pra, të gjithë konsumatorët do të marrin masat që pazaret e tyre të bëhen të zhvillojnë gjatë ditëve të javës, por jo ditën e diel.